Janë thellësisht e përmbetur nga larmi për ndarjen tragjike nga jeta e më të dashurve tuaj Mirsata Ademajt dhe birit të saj 5 vjeçar Bjorn. Larmi për vdekjen e tyre si pasojë të rreshtave të ngrohtë të shiut dhe vërshimeve e ka prekur thellë në zemër secilin qytetar të Kosovës. Në emër të tyre.